ati e kam punën time, ati jam rritur, nuk është më shmofluar një punë edhe një jetes në Shqipëri dhe unë nuk jam këtheu në Shqipëri. Jetuar jenë Shqipëri, sa ati e jam rritur dhe ati e kam anën financiane time, kjo unë të mundën të pejsport e kam garantuar jashtë Shqipëris. Cili shtetë të kaftuar konkretisht, Evangeli? Unë kam vitet e fundit, kje kam iku në Angli edhe punoj edhe në Angli të shqis infermjere, kështu që kam patur ofertet në ati. Si infermjere? Dhe të jesh edhe të jesh konkurente nga për Angli. Interesante kjo, dhe më dhënë kjo profesioni. Ishte diçka që e doje ti, dhe më thënë e zgjodhe vetë? Po, më ka pëlqyer mjekësia, po mjekësia kërkon më shumë se sa kërkon përshëngritja. Po, nuk të siguron medalja, ma, përveç ndonjë Nobelin nëse arrin të bësh këngëtare. Po, duke betur tek mundësia e rikthimit tënd, ose nëse çfarë kushtesh duhen plotësuar që të mund të rikthehesh ti këtu, edhe të stërvitesh ti këtu? Apo nuk e mendon fare sepse i ke siguruar gjërat edhe jeta jote ka marrë një lloj drejtimi? Jo, nuk është diçka që nuk e kam menduar, unë kam thënë herë tjetër që nuk kam thënë kur që unë nuk them në Shqipëri, po kushtet që të kthesh në Shqipëri duhet të jenë duhet për mua të garantuar një jetë, sepse unë tash jam jashtë shtetit, atje kam shpinë time, kam të tërë, kam bërë një farë jetese dhe ato po vazhdoj të bëj. Në Shqipëri këtë vi duhet dikush të më garantoj që jeta ime këtu do jetë jo vetëm sa të hap bukë. E qartë. Atëherë dikush mund të pyeste, nëse ti je kaq mirë, ke siguruar jetën, i ke vënë gjërat në vi, pse të mos garosh për Anglinë për shembull? Po. Meqë ta kanë kërkuar. Pse të garosh për Shqipërinë? Pse është e rëndësishme për ty? Unë në Shqipëri kam lindur, jam rritur, babai im është këtu. Për mua ishte shumë e rëndësishme vërtet arse vjen nga një familje i kam patur në Austri, gjyshin dhe gjyshin time. Janë disa gjëra që kam në familjen time dhe kam dashur, kam patur kënaqësi që të jem në Shqipëri.